Me që kemi të tri avë në studio dhe mundin e me dhani koment, kisha pas për dëshirë për pak momente me u lidh me kolegun ton Sokol Dema nga Report TV, do të na flas për vrasjen e 50 vjeçarit Pëllumb Meta. Vajza e vrau babajn dhe e varrosi në oborën e shtëpisë në Durrës në Shën Vlash dhe u arrestua kjo 19 vjeçare. E motivi kryesor ishte detyrimi i saj për të fejuar. E ndjekim, e presim në lidhje gazetarin edhe kolegun ton Sokol Dema. Përshëndetje Sokol. Përshëndetje, faleminderit. Çka mund na thuani me atë se zgjeni në lidhje me informatat rreth këtij rasti, i cili ndodhi në Shën Vlash? Në fakt është një informacion i orëve të fundit që ka shokuar jo pak opinionin publik këtu në Tiranë, por jo vetëm. Ngjarja e rëndë mendohet se ka ndodhur rreth 13 ditë më parë, por pas një hetimi intensiv prej më shumë se 10 ditësh nga ana e krimit në policinë e Durrësit është arritur pra që të zbardhet një ngjarje që sigurisht konsiderohet relativisht shumë e rëndë, jo vetëm për opinionin publik, por në tërsi edhe për organet e hetimit këtu në Shqipëri. Bëhet fjalë për një 19 vjeçare, e cila më sa duket për shkak të konflikteve që ka pas kryesisht me tatin e saj, ka vendosur pra që ta vrasë këtë fundit dhe konflikti ka qenë më sa duket tentativa e 50 vjeçarit për ta fejuar vajzën e tij 19 vjeçare me një person tjetër. Konflikti mes të dyve ka nisur, mendohet, për këtë arsye, por që ka përfunduar pra me vrasjen e babait. Sigurisht që akoma më tragjike e bën këtë ngjarje kur burri i cili ishte vrarë me 4 plumba me pistoletën e tij pasi punonte roje në zonën e Durrësit, është marrë dhe është groposur jo shumë larg banesës, rreth 70 metra. Sokol, pra, na thua se si u gjet trupi i pajet, si u identifikua varri i 49 vjeçarit? Ka patur një denoncim nga ana e vëllait pra të vajzës 19 vjeçare, i cili sigurisht ka shkuar në datën 13 të këtij muaji në policinë e Durrësit duke pretenduar se babai ishte zhdukur. Ka nisur një hetim intensiv nga ana e krimeve të rënda në policinë e Durrësit, dhe sigurisht janë vedur ato detaje për shkuar drejt zbardhjes në ngjarjes. Me sa duket, ka qenë automjeti i 50 vjeçarit, i cili është arritur të gjurmohet nga ana e efektivëve hetues, të cilët e kanë parë pra në drejtim të një zone në qytetin e Durrësit, ku sigurisht në detajet dhe dëshmitë që janë dhënë nga familjarët, nuk ka patur përputhje të drejtë për drejtë, çfarë normalisht ka quar në dyshimet e para se a i mund t'ishte vrarë nga ana e familjarëve dhe në rastin konkret të 19 vjeçares. Duhet të teksuar fakti që në datën duke qenë se dyshohet se vrasja ka ndodhur në katin e dytë të shtëpisë, edhe gjithashtu se viktima ishte trup madh. Në bazë të pistave të hetimit, a ka dalë se do të ketë pasur ndonjë bashkëpunëtor? Në fakt, të gjitha detajet që ka deri në këto momente policia të çojnë drejt ides që një gjë e tillë nuk mund të bëhet e vetme. Në fakt, trupi shumë i rëndë i viktimës nuk mund të transportohet nga vetë një person në distancën 70 metra dhe nga kati i dytë ku mendohet se ka ndodhur edhe ngjarja. Për këtë arsye, tashmë hetuesit në policinë e Durrësit kanë hudhur në një filtr të posaçëm hetimi të gjithë anëtarët e familjes ku ka ndodhur pra ngjarja e rëndë, duke përfshirë katër fëmijët dhe bashkëshorten e viktimës, ku po analizohen në mënyrë të plotë pasi ka dyshime të forta që mund të jetë një komplot i bërë në total pra nga ana e të gjitha anëtarëve. Sokol, dim që vajza ka dyshka në deklaratën e saj për policinë ka thënë se nuk është pishman që ka vrarë babain. Ke ndonjë informacion apo ndonjë detaj tjetër nga dëshmia e saj në polici? Në fakt, ka patur një dëshmi rënqetëse nga ana e 19 vjeçares, e cila fillimisht sigurisht nuk e ka pranuar ngjarjen, por kur është vënë përballë fakteve, ka pranuar që e ka kryer një akt të tillë, nuk është penduar as pak për vrasjen e tatit, me pretendimet se që nga vigjilia kur ajo kishte lindur, por edhe më herët kur nëna e saj dhe familjarët, vëllezërit demokratë kishin vuajtur për shkak se sipas saj jati ishte shumë autoritar, nuk kishte penduar dhe kishte vendosur pra që ta vriste, pasi me sa duket si pastaj kulmi kishte ndodhur në momentet kur ai kishte tentuar ta fejonte me një person që ajo nuk e donte. Në fakt shkollimin e kryente në Tiranë dhe sigurisht që ajo çfarë ka vendosur pra të kryej rreth 2 javë më parë, do të thonë sepse janë bërë tashmë 13 ditë nga ngjarja e rënd, kalon për masat e një ngjarje të zakonshme dhe sigurisht kjo e bën më të rënd situatën.
Patjetër që 19 vjeçari është personi aktualisht i cili akuzohet në mënyrë të drejtë për drejtë. Por në vijim edhe përmes burimeve tona nga policia Durrësit na konfirmohet se mund ketë prerje të fletë arrestve dhe të antarve të tjerë të familjes. Megjithatë janë akoma në hetime cilësare dhe pritet që ndoshta në orët në vijim të ketë një zbardhje dhe një qasje më të qartë të situatës. Sokol, ju falenderojmë shumë për këtë lidhje direkte nga Tirana. Shpresoj që me dinamikat e kësaj ngjarje të informohemi në edicionet tona të ardhshme. I rikthehemi edhe një herë bisedës në studio jona.